Origjina e planetit Tokë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Tokë u formua së bashku me të gjithë planetet e tjerë rreth 4-5 miliard vjet më parë. Planetet e sistemit ton diellor u formuan menjëherë pas diellit. Pas formimit të diellit, një disk i madh gazi dhe pluhuri i quajtur një disk protoplanetar u formua në orbit rreth diellit. Gradualisht, materiali brenda diskut u kondensua në lëndë të ngurtë, duke formuar objekte të vogla shkëmbore të quajtura planetesimals. Me kalimin e kohës, këto objekte u përplasën me njëri tjetrin për të formuar meteor dhe asteroid. Përfundimisht, objektet u bën mjaft masive saqë tërheqja e tyre gravitacionale filloi të tërhiqte më shumë materiale, duke formuar planetet e parë, duke përfshirë një planet që një ditë do të bëhej tokë. Krijimi i një planeti. Për dekada, formimi i planetit ishte një nga misteret më të mëdha të astronomisë. Sistemi ynë diellor ishte i vetmi sistem i njohur i planetëve në univers për një periudhë të gjatë. Megjithatë, ndërsa teleskopët u bën më të fuqishëm, astronomët filluan të zbulojnë yje të largët që aktualisht janë në proces të formimit të planetëve të tyre. Meqense nuk kemi asnjë mënyrë për të vëzhguar formimin e sistemit ton diellor, shkencëtarët mbështeten në studimin e sistemeve të tjera diellore në procesin e formimit për të marrë një ide se si lindi sistemi ynë diellor. Modeli i pranuar përgjithsisht është se Toka u formua 4-5 miliard vjet më parë brenda një disku protoplanetar rreth diellit nga përplasja midis grimcave të panumërta të materies. Toka e 4-5 miliard viteve më parë ishte shumë më ndryshe nga planeti që ne jetojmë sot. Nuk kishte sipërfaqe të ngurtë, as oqeane dhe as jetë. Përkundrazi, Toka e re ishte plotësisht e shkrirë, me një det magm që mbështjell planetin në formim. Për disa qindra milion vjet, megjithatë, sipërfaqja filloi të ftohet dhe magma u ngurtësua për të formuar koren e parë. Shpërthimet vulkanike ishin konstante në sipërfaqen e Tokës së re, megjithatë gazrat e emetuara nga kaq shumë shpërthime çuan në formimin e atmosferës së parë të Tokës. Ndërsa presionet filluan të stabilizohen në sipërfaqe, avujt e ujit në atmosferë mund të kondensohen në formë të lëngshme dhe pas shumë miliona vjetësh, oqeanet e parë filluan të shfaqen. Rreth 3-8 miliard vjet më parë, Toka ishte e mbuluar me ujë. Më pak se 1 miliard vjet pas formimit të saj, Toka kishte një atmosferë dhe uji i lëngshëm rrite nëpër sipërfaqe. Përplasja planetare. Përpara formimit të ndonjë atmosfere apo oqeanesh, vetë Toka thuajse u shkatërrua për shkak të një përplasjeje katastrofike që ndodhi menjëherë pas formimit të planetit. Ndërsa sistemi ynë diellor përmban 8 planetë të njohur sot, kjo nuk ishte gjithmonë kështu. Përkundrazi, sistemi i hershëm diellor mund të ketë pasur deri në 100 planetë. Disa nga këta planetë u hodhën tërësisht jashtë sistemit diellor, por të tjerët u përplasën me njëri tjetrin. Ka të ngjarë që çdo planet, përfshirë Tokën, të ketë pësuar të paktën një përplasje me një planet tjetër. Në rastin e Tokës, shkencëtarët besojnë se ajo u përplas me një planet me madhësinë e Marsit rreth 4-4 miliard vjet më parë. Përplasja kishte potencialin për të shkatëruar plotësisht të dy planetet, megjithatë ndodhi pikërisht në këndin e duhur që Toka ishte në gjendje të thithte pjesën më të madhe të përplasjes. Ajo rezultoi në një sasi masive mbeturinash që u hodhën në orbit. Përfundimisht, ato mbeturina u bashkuan për të formuar hënën e Tokës. Origjina e jetës. Origjina e jetës është një nga momentet më domethënëse në historinë e planetit Tokë. Saktësisht se si dhe kur filloi jeta në Tokë mbetet një mister. Dëshmia më e hershme konkrete e organizmave biologjik daton rreth 3-7 miliard vjet më parë, megjithatë disa linja provash sugjerojnë se jeta mund të ishte formuar qysh 4 miliard vjet më parë. Fatkeqësisht, nuk kanë mbetur shumë gur nga këto periudha të hershme të historisë së Tokës, kështu që bashkimi i origjinës dhe historisë së jetës është një detyrë jashtëzakonisht e vështirë. Deri më tani, si u formua jeta, ku u formua dhe kur u formua janë ndër pyetjet më urgjente të shkencës moderne. Megjithatë, një gjë që mund të thuhet është se formimi i jetës ndryshoi përgjithmonë botën tonë. Gjithçka nga kimia e atmosferës sonë deri te gjeologjia e sipërfaqes së Tokës është ndikuar nga gjallësat.